Rrethoj tri, kush, kush? Kush, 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 asë më re, vere, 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 Me vere. pika shumë. Ah, pa, pa, për të thot. Mirë se erdha oj O, Donjet. mirë se ju Mirë gjeta, mëngjesi, o oj Edi dhe Donjet. Linda. Po si ka Përshëndetje. shku kjo javë në kinema, si Po ka si shku? çdo javë tjetër, shumë, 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 shumë mirë. Do me thonë i patëm tri premiera, a sa i patëm javën e kalume? E, javën e kaluar në dy. Dy i patëm, po dy premiera. Shkoj mirë, shkoj gjithçka Po, në rregull. Shumë mirë, gjithçka në rregull. Bukur fort. Bukur, bukur. E tani Por, kjo javë? kjo javë ka risi. Ej, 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 ej. Nga kjo javë ka Lidh një rripin e risi. sigurimit miq. Kinemaja do të punoj 3 ditë. Do të punoj pramta, shtuna dhe diele. Premte shtunë diele, Oraret fix besoj që në kur jeni më weekendet e të bukura. Fix, edhe mundi marrë mi pa filmat. Por vetëm këtë javë e kemi ejte, shtuna dhe diel. Për javës tjetër, pramte, shtuna dhe diel. Tri Bukur ditë. fort, bukur fort. Njerëz po ankohen për dojnë me pa filma vlla, nuk po dojnë ditëve të punës, po kanë dëshirë. Normal. S'pe mujmë për Duhet- në punë mas dite, Duhet me as e plotësu këse. dëshirën njerëzve, popullatës. Pa tjetër që Për ndryshe, e, do një hala para se më ja nis informacionin që ku ta ka do këtu. Për mua. Ta ka do, ta ka bo gati. Hajde, Vesh Linda. për ty Dhe të boj njëjta jo. Sabrias, tanana, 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 nanana. Po thot mrekullit ndodhin kur e kemi sytë mbyllur. Prit bish pak. Prit, prit, nalo. Ja, tybja sa në ndodhi. Sa më ndodhi. Nuk është, nuk është e ai mali e keqe. 3 euro gjysë ka çmimin që ka ai mali. Veti. Pa fitu kur shkojit. Veti. Po, Atëherë, Donet? si çdo javë tjetër, edhe këtë javë, normal që kemi premiera të reja, këtë javë i kemi dy premiera. Një për Edin e një për Linden. Prit Që, të që, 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 zot që, që. me të mira tuja. Bone Ato ma e le pizgjedhit horrori. parën. Unë e pizgjedhi. Mos gabo. A bën dytën ti? Atë parën. Ja, ja, të parën të du. Ma Ti mirë bën- të parën. Hajt, merr atë Se parën. gjithë punë janë horror. Atëherë, premiera e parë për Linden është premiera Good Fortune. Ej, fortuna. Çfarë e bukur, zhanri? Ej, gjëra good të mira, fortune, gjëra po. të bukura. Çfarë Çfarë zhani? zhanri të ka pëlqyer ty filmi? Drom, drom Drom. pëlqej. E kjo është komedi fantazi. Bana Po me besoj kjo. që të pëlqejnë. Bën, bën, bën. Horrorin ja kena ja pedi. A, unë e kësmet, horrori, nuk, ja, ja, s'ka më buk thot, ja, ja, veç me djatë. Nuk ka më buk thot. Po, mo. Atëherë, filmi Good Fortune, zhanri i tij është komedi fantazi. Mhm. Të bëhet fjalë për një angel që ka zbritur në tokë, po në formë njeriu. E ai një ditë vendos një njeri të varfër mi çu një të pasurit. E një njeri që është i pasur mi çu një Një të të varfrit. A mi ndrua? Po. E, qëllimi i krejt këtij angelit u konë që mi kallzu se nuk zgjidh kur gjo edhe në qofë se je në jetën e të pasurit. Po i ka dështu këtij angelit ky proces që ka bo, edhe do me thonë kur këtë varfrin që ka qu një jetë pasurit, ju kanë zgjidh problemet. Po ai i pasurit që ka shkuar në jetën e varfrit, ai e ka kuptu se kush e ka bu këtë san, edhe ka fillu më marrë me atë angelin. E Okej. angeli pastaj ka ra në depresion, se e ka marrë vesh Që, ka që, dështu që për ajo mrapa çka ka është e keni dashur me dënjet, bo. falem. Që dorin e kena për mrapa, a, ba, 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 ba. Pse më dori, më... Pse, Shko ka bën më dori, dën me na lujt. Dënjet, falem, Nëse tani. se të ndërprem. Hajde dori, hajde. Qysh më rike ike, ku. Kisha e kënaqësi tu përshëndetje. Ej, përshëndetje. Hajde. Çka na keni qitë më kështu të mëra, pa, pa. Ma mërë dore do me natë. Si herë pa në Ah, va, Ej, va, ej, va. Ah, va. Pa qepa dhe mishture nisi, pa sa det. Wow, Ej, në zdetin, përshëndet, po, ma Pa qikë s'ka vitë sa misht kush pa ti ka sëro, pa Ku janë pallomat me koj? Pallomat me koj, të hongër të bo oj. Shumë faleminderit. Ej, të mdhajni, Faleminderit shumë, Ah, shumë, Va, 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 va. knaqëm, O, knaqëm, o, Që knaqëm. na, që kjo është sa shumë ka pru, na drejtë në weekend më shumë me po filmin. Ta, Kena do më mo- thonë- Gi mas e më shku mi pa. Ej, ej, prit të zot me të mira tuja, e dorin e përshëndesim shumë edhe në çdo Merre, merre të fit dytë që së ato bashku. edit se. Hek ma fit, Mos hek, të pjanë, hek ma fit se unë do më thonë gjuna me kryq tash. Qysh mër djem mër kështu të mër kaq të mirë jeni jo mër. Qysh mër kaq të mirë mër. Ku ko... Ej, qysh mër kaq të mirë mër. Qysh mër kaq të mirë mër. Doniet, vazhdo bre të lutna. Atëherë, A të pëlqej filmi? Se Po, ti se po, ngove e pat edhe. një Ku më të story ngumë e shumë posh, e posh kamionin me Unë e mish të posh, e artu. posh, s'ke të shka thash mëse pa në Angel dhe ky erdh. Jo, po sa e te ka të dikush me nimu. Qa të ushqim, që ke Angel i E good që kë fortuna. Angel i good Me fortuna mujt se me po. apru një Angel këti, me një që s'fajnë. Me mujt me ma përjon Angel më ma ndërprej ushqimin. Ke dënim, di që se ngove, ki marrë me pa që të filmin kinema. Unë e jemi që ky film. A do më kallëzu sa herë ka Ja, më shfaq? Sa Ky herë? filmi që se ngove. Sa herë do shfaqet? Dy herë. Storyn Do të e mirë, shfaqet për ne. sonte si premier me 16 tetor në ora 18. Okej. Po ashtu edhe të dielën, weekend pushim, duhet pa tjetër më ardhmi pa, 19 tetor në ora 20. Dy herë, do më thënë brenda kësaj jave. Dy herë Okej. brenda kësaj jave. A ta shohim trailerin e Good Fortunes? Po. E shohim trailerin e Good Se bashkë Fortuna. më tërhek, në storyn që tregova. Ej, Shumë, shumë, shumë jo, film i mirë. jo që e pat storyn e mirë që tregoj Donjeta, po ky është aktori jam i preferuar, Keanu Reeves. Ah, pse Ta kur- mend do më thonë kur Linda ta ja don, ka ta don. qëllu bre Ja, me kur ta film. don, ta E ndjeva don. energjinë, Aktor me e ndjeva krejt. energjinë, Bravo Donjeta. Linda. E Do- filmi i dytë, Ah, Është filmi i Edit. Edit Catch. filmi horror, Edit Catch. Edit Catch, Black Phone 2. Ej. Kjo është një film horror tamam për Edin. Nuk e këtë synimin e kohë me mrejq aty. Unë e kam synimin me shku te ushqimi i Nejdet Tërmjanit Tash edhe Edi. Dorit. Me qa telefonin e zi kam i thirr fill. A bën qato shim fill Ajt, më ma për përse në të emision se zot, s'o kam për pritet. të zot, me A ta sinje. shohim edhe trailerin e filmit Trailerin e horror? filmit Po, po, dytë po. Black Phone Po, dyshja po. Dita botërore e ushqimit. Po, E, po, për të ja ka zot. qëllu Dari, ja ka qëllu. Ja ka qëllu Dori. Për Black dyshe- Phone 2. Për Black Phone 2 për që si filma ka 3 ditë të A shoh. je, di ki marrë mi po. Do më më Kishe tuti mu, s'po tutesh aty ki marrë dhe ki mu tut. do mi tut arushën me shosh. Ku tutet arusha me shosh, bro. E ky film do të shfaqet 3 herë brenda kësaj jave, sonte si premier. Do të thotë sonte dy premiera? Dy premiera i keni sonte në ora 18 Good Fortune, kurse në ora 20 këtë horrorin Black Phone 2. Atëherë, të shtunën e kemi prap këtë filmin me 18 tetor në ora 20, filmin horror. Edhe të dielën me 19 tetor në ora 20, në ora 18, më falni, kurse në ora 20 Good Fortune. Tri orare brenda kësaj jave, sot, të shtunën dhe të dielën. E kemi edhe kalendarin ndonjët. Po. Po i tregoj edhe në vikend çfarë filma keni që mundi marrë dhe mi parë në kino Hyri e Hana. Me 18 tetor është në ora 13 e keni filmin The Bad Guys 2. Në ora 16 filmin School of Magical Animals 3. Në ora 18 Tron Ares. Edhe në ora 20 Black Phone 2. Të dielën me 19 tetor në ora 13 Grand Prix of Europe, në ora 16 Lilo and Stitch, në ora 18 Black Phone 2, edhe në ora 20 Good Fortune. Do më thonë, Dy li- super premiera gjatë kësaj javës. E, përveç premierave dhe tjerave, kjo Lilo and Stitch po vazhdon më shfaq. Po, se ka interesim shumë prej fëmijëve. interesim të madh prej fëmijëve. Linda, a ke pa Lilo and Stitch? Dush mi pa. Po, kështu se kam pa Lilo dhe Stitch. Ah, Pa tjetër që e kam pa. Linda normal. Lutem, mu pëlqen Stitchi shumë është. Stitchi, Stitchi. Do thotë prej javës tjetër ndryshojnë oraret e Oraret, transmetimit të filmave. Premte shtunë dhe dielë. Vetëm në vikende që është E me shumë. mu, shiheni të premteve tash. Ue! Jo të ejtëve. Bravo, Jo bravo. të ejtën, por të premten. A e Për bëjmë javës a e tjetër. bëjmë një 10 sekondsh për Mi jap dy bileta. dy bileta? E bojmë. Atëherë, të dashur miq, një goditje në Pa humbur kohë telefonatën aty, tuaj. Në numrin plus 33 4 4 48 4 8, falem një. 48. Po, 4 8. Me tjetër ka Manti kom te te 800. te dori te Rejdeti. 80141 në Viber ose WhatsApp ose dhe me numër, mundë me na thirr brenda Për me 10 fitu sekonda për dy me fitu dy bileta. bileta. Do më thonë veç Na 10 s'kena sekonda i marrë keni. Po. Mos harroni, na alo se kena nis me ngje, deri tash u bën janë 20. Po. Kështu që shkojmë me 10, ky shtëpis. me 10, a të shkojmë me 10 sekonda, Po. t'ja nisim me numrin. Hajde. 10. 9 8. Se po goti? 6 vlla. Hey, 5. Sa ka nevojë më gut? Edhe 3. Ku i ki manti ti? Te buka. Faleminderit shumë Doniet që ishe me Summer, neve sa edhe faleminderit që na shumë. informove për më të reja të kinemas Syri e Hana në Gjakov, një super kinema, një super ambient. Për gjithë juve që akoma nuk keni pa në film në kinema në Hyri e Hana keni hup shumë. Po kur nuk është vonë, kur nuk është vonë me ardhë. Ju mirëpresim gjithmonë me ardhë mi përjetu filmin kinema. Dy premiera sonte në orën 18 dhe orën 20, kështu që mandej vazhdon repertori i kinemas Hyri e Hana. Donjetë faleminderit shumë që ishte me neve. Urime dita botërore e ushqimit. Faleminderit. Pola mi bën Enesit shumë. Edhe thuj pa emocione Enes. Pse më Ej, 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 ej. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, krejtve. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Muzike. A ma mirë këtu, a atje.